Nuk është hera e parë, dhe ne kemi dëgjuar retorikën e Berishës të antarëve tjerë të grupit të tij ndaj SPAK-ut me një fjalor të papranueshëm, jo vetëm pa etik, por shumë kompromentues, sepse politika në përgjithësi duhet të sillet si një politik proshtetore, që ndërton shtet, që me drejtsinë ka një raport shumë, po themi, konstruktiv dhe gjithmonë kushtetues. Kështu që kjo është vimësi e një politike, po themi, gati. Zotë Koçi, edhe një pyetje, te protesta mund të ketë në varësi të vendimit që mund t'i japi GKK-ja, sepse SPAK komunikon akuzën, por më pas është GKK-ja që merr vendimin. Mund të ketë ndonjë trazir, mund të ketë destabilitet apo jo? Shiko, ajo që e kanë thënë më herët disa eksponentë të PD-s. Po nuk e ka thënë për asin konkret, por kanë thënë që duhet ketë. Ajo që, do më thënë, dalon situatën e tanishme të viteve të fundit me një situatë, po themi, shtetërore dhe politike të para shumë viteve, është ky që shteti ligjor është forcuar. Për derisa drejtësia, ligji, po vepron edhe mbi politikanët e niveli lartë, kjo të regon që shteti është forcuar. Dhe mendoj, çdo person, qoftë ky i nivelit politik, qoftë ky dhe militant, qytetari thjesht, që do bëj veprime të paligjshme, sigurisht që do të përgjigjet para ligjit. Andri, dua dhe komentin tënd, arrestohet zyrtarisht zoti Berisha apo jo? Si e shikon se jam marrë për Maltezi në qeli, apo si e shikon, çfarë mund ndodhi? Përderisa është me fjalë lirimi i zotit Maltezi, ka qenë të paktën në atë vetmet masa që ka SPAK, ka ndryshuar, në qofë se të gjithë tjerët kanë përfunduar arrest me burg, zoti Maltezi është vetëm mas të ndryshuar mas zotit arrest në shpi. Nga arrest me burg në arrest shpije. Berisha ka një gjë që çdo protest kundër drejtësisë i bën madhështore. E kemi parë, me fjalë, ka madhështore, ka protestat kundër drejtësisë, madhështore i ka reagimet e atyre që protestojnë për drejtësi, ose kur i, si rasti një anari që vrau njërës pa fashën bulevard, kur ishte puna për drejtësi në qyti Lavire Bulevard i krye prokurorë në përgjithë. Nëse një anarë. Kështu që çdo gjë që ka lidhe me drejtësin, ky është dallimi, ky është gabimi dhe dallimi madhështor, pëse përdorën këtë loj forme i Berishës me Zoti Rama sot, dhe këtu ndahet, përshom këtu që këtu ndahet 2025 se kush e fiton. Sepse është kjo mëndësia e Zotit Berisha. Po, do kalojmë edhe të zgjedhje, po mbetemi pak këtu. Më jep një koment për protestën. Protesta, as ajo që s'ka, po as për të pasur, ajo që tha Zoti Koçi, s'ka për të pasur një herë. Mbaroi iku ajo koha ku po na arrestuat, ne do bëjmë trazira, e të pasurit frik nga të tillë kontingjenti, që, jo që si kanë frikë, po nuk i kanë asë në lista arestimin asë mos arestimin e ndonjërit. Nëse dhe vi puna për të arestuar, që se zotria ka kryer vepër penale, këtë nuk mund të them unë dhe të thotë pa tjetër. Gjykata, absolutisë, së mund të adënoj unë zotin Berisha, po erdi koha dhe arestojnë dhe asë dhe pysin, po përshkak moshës dhe të veprës besoj që nuk ka për të ndodhë në një trazi, po të kishtë ndodhë para, ndoshtë a 10-15 vitë më për para, ndo vishim në tema tjera. Sot, nuk ka njëri frikë. A Zoti Berisha, pra, ligji, drejtësia, nuk i frikësohet. A Zoti Berisha, a Zoti Rama, a Zoti Meta, po thjesht janë ca presione amullire që bën për të... Nuk e di. Pra nuk beson që do ndodhi diçka pavarësisht asaj që do vendosi GKK-ja. Ata kanë ngelur me mentalitetin e vjetër se po të bërtasin këta ky zotria kur doli atëherë para dyrës së SPAK-ut, ata ishin të kurur thoshte për prokurorët e SPAK-ut. Ai edhe imagjinon atë. Edhe përjeton, edhe mendon se vërtet ashtu e dëshiron, ashtu e ka idealizuar, që kur niset atë kujton se është fitimtar.